parti, institucion, etj. Fjalë të tilla, po m'duket që po flasin për një parti tjetër, jo për LDK-n. Mendoj që LDK-ja u pa edhe tash, u pa edhe në zgjedhjet e shkurtit, dhe pa sa mundi të bëj. Institucione se cila parti politike, jo vetëm LDK. Ajo që ishte dje nuk ishte një takim kryesie, ishte një takim i një grupit ngushtë të tij, edhe përmend shumicën ndërmuese. Shumica ndërmuese ati grupit ngushtë. Nuk e dim qëndrimin e kryesisë të partisë, pasi s'ka pas takim të s'ka pas një përthimi deklarat publike që rodhi pas saj. Logjikisht, ajo që është pritur është që do të ketë një takim kryesie, mirë po ja që si duket ky takim ide ishte para përgatitje për atë për takimin e radhës. Takim të radhës. Mendoj që është e qartë që zoti Adigjuku nuk don të heqë dorë nga partia. Mbase është e drejtë legjitime e tij. Mirë po nëse nisemi nga ajo që është pretenduar nga LDK se institucion, edhe kur e ka marrë pozitën e kryetarit zoti Adigjuku, e ka marrë në tokfjalshin që është tërheq dikush që i ka humbë zgjedhjet dhe po vjen një i ri i cili do ta respektoj këtë standard të vendosur nga ta, siç ka thënë ai. Dhe tash jemi në një proces ku zoti Adigjuku deshi ta pranoj dhe partia e tij i humbi 2 palë zgjedhje brenda 10 muajve. Dhe këto të fundit i humbi në asimasi sa që e kthej partinë në pozitën e vitit 2021, e cila quhej aksidentale, do thotë, si duket nuk pas ka qenë edhe aq aksidentale. Kështu që mendoj që duhet mirët përgjithësi, nëse mirët për bazë standardi që thonë këta që e ke. Po përgjithësia është, ju thëni dorëheqje. Po është standard princip demokratik ndërkombëtar që është e logjikshme që nëse një person ose një grup persona është që marrin një përgjegjësi dhe dalin pa suksesshëm, ata mund të tërhiqen nga kryesia, nuk do të thotë që duhet të tërhiqen nga partia, këta do të jenë aty prapë, janë deputet, këta do të vazhdojnë veprimin. Mirë po, mendoj që është një situatë shumë kritike për partinë. Këta mbase mund të menaxhojnë situatën dhe mund dalin në forma ndryshme. Mirë po, është pikpyetje e madhe se në çfarë forme do dalin nga kjo krizë. Jo e përmendet edhe ju gjatë prezantimit që ekziston rreziku i ndarjes së partisë në fraksione të ndryshme. Dhe mendoj që është rreziku më i madh, dhe nëse nuk ka një... Do të ishte fatale për LDK një ndarje e re? Nuk dua të flas për skenare fatale, pasi që... Jo, mund t'i analizojmë. Nuk mendoj që do të ketë... Pasi do t'i bënd edhe... fatalitet për LDK-n, pasi që LDK-ja ka shtrirë gjithandej vendit, ka prezent edhe në shumë komuna të Kosovës, mbase mund t'a ketë eventualisht edhe një opcion të bashkëqeverisjes, nuk i dihet. Kështu që mundësit i kanë, mirë po mendoj që është shumë e rëndësishme që kjo periudhë të menaxhohet në mënyrë sa më të mirë, dhe për fat keq, siç po shihet qysh prej natës së zgjedhjeve, menaxhimi i situatës është duke u bërë në mënyrë jo shumë profesionale, dhe kjo lëm për të dëshiruar. Okej. Zoti Mustafa.